Shkojmë tani tek moti, çojmë se si do të jetë fillimi i kësaj jave, ishte një hap NZ, goxha NZ duhet thënë. Kështu që Tanja na tregon më shumë çfarë na pret këtë thënë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si sot nga qëm mjaft i këndshëm, është freskët ende në këto. Deri çfarë ore është freskët? Por deri rreth orës së 10, 10 e gjysmë freskët do të jetë. Megjithatë dita e sotme nuk është shumë nxehtë. Nuk është shumë nxehtë. Unë isha dje te kopshti zoologjik me gocën dhe në orë 9 e gjysë, tigri dhe Luani ja kishë fut gjumit në hije. Me një qafjerë. Jo, se normal është. Këtë djeli, e kisha të kajo praj që është ende freskët, po që vjen ora 10 pasaj dhe bëhet buf. Mirë, ato nuk është se presim shumë, diku tek 32 gradët maksimumin sot, nesër kemi një rritje të lehtë, akoma më e ndjeshme pas nesër, presim që dita e njëjtë të jetë mjaft e nxehtë, blendi jo vetëm në orët e mesditës, sepse është verë dhe ka kohën, por edhe në mëngjes. Okay. Janë 3-4 ditë mjaft e nxehtë, për të cilat ne do të flasim në detaje gjatë ditëve në vijim, ndërsa sot, kthjellimet dhe vranësira kalimtare, më të dukshme vranësira do të jenë gjatë pas ditës së sotme. Mëngjesi më i freskët, deri 10 gradë Celsius ka shënuar në Bulqiz, ndërsa maksimumi pritet në qarkun e Elbasanit dhe Gjirokastrës me mbi 31 gradë Celsius, ndërsa era do të jetë me drejtim perëndimor, veri perëndimor, jo më shumë se sa mesatare gjatë ditës së sotme. Konkretisht për pjesën e parë të ditës, Shqipëria paraqitet në kushtet e motit të kthjellët në një shtrirje të konsiderueshme të saj. Kemi dhe vranësira të leta dhe kalimtare gjatë pjesës së parë të ditës, por kryesisht këto vranësira janë në zonat lindore dhe juglindore, por përgjithsisht kemi diell, ndërsa termometri në orët e parë të ditës ka shënuar një rënje të lehtë me më pak se sa 1 grad, duke bërë që në zonat e thella malore termometri të jetë rreth 10-11 gradëve. Diçka më freskët paraqitet Bulqiza ku termometri mëngjesi sot ka qenë edhe më i freskët. Kemi në zonat e ulëta dhe bregdetare termometrin që luhatet në vlerat nga 16-17 deri në 21 gradë Celsius. Pjesa e dytë e ditës do të sjellë shtim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, megjithatë nuk presim rreshje në territor. Vranësira sërish do të jenë më të dukshme në zonat jugore dhe lindore dhe më të pakta dhe më kalimtare në pjesën tjetër të vendit. Termometri në orët e mesditës nuk sjell ndryshime shumë të mëdha krahasuar me mesditën së dielës, madje ka një freskim me më pak se sa 1 grad, kemi rreth 27 gradë Celsius maksimumi në zonat malore. Verilindja është në temperatura mjaft të larta gjatë mesditës së sotme, ndërsa në shtrirjen perëndimore termometri ngjitet mbi 31 gradë Celsius, kryesisht në qarkun e Elbasanit, por edhe në atë të Gjirokastrës. Çfarë pritet të ndodhë për 3 ditët në vijim? Do të mbetemi në kushtet e motit stabil në fakt. Sigurisht që vranësira do të jenë prezente gjatë gjithë kësaj periudhe. Kemi edhe gjatë ditës martë prezencë të rreshjeve të pakta dhe të izoluar kryesisht në skajin veri perëndimor të vendit. E mërkura në të njëjtat kushte dhe vetëm në një shi të izoluar është dita e njëjtë ajo që sjell në zonat veri lindore rrebeshe faqëkurtra gjatë pjesës së dytë të ditës, por janë rrebeshe krejtë faqëkurtra dhe vetëm në një zonë të kufizuar. Termometri do të shënojë rritje të lehta dhe graduale si në mëngjes, por edhe në mesditë. Presim që mesjava të sjellë temperatura nga 12 në 36 gradë Celsius. Pra nga dita e mërkurë dhe në vijim është një periudhë 3-4 ditore e cila do të jetë mjaft e nxehtë. Kjo është pasojë e valës së të nxehtë që ka përfshirë të gjithë Evropën jugore. Ndërkohë që gadishullin Ballkanit, rrjedhimisht në territorin shqiptar, e ka lënë disi më njëan, disi në periferi, duke përfituar nga ky pozicion deri në 36 apo 37 gradë Celsius, ndryshe nga 40 apo mbi 40 gradë Celsius që përshënon në termometrin në vendet e tjera të mesdheut, Blendi dhe Aulona. Pra fatmirësisht i kemi 3-4 ditë të nxehta, por jo temperatura ekstremisht e larta, si kundër po ndodh në Spanjë, Itali apo shumë vende të brigjeve. E pra dëgjuam që ato. Po, në Madrid, madje ishte shqetësimi shumë i madh sepse kishte kapur 40 gradë po që ishin temperaturat pazakonta dhe të shpejta për stinën e verës. Po që po, patjetër, sepse nuk është se jemi në kulmin e verës, por fatmirësisht gadishulli i Ballkanit ne kemi thënë më herët këtu na dysh që do të mbetemi disi më në periferi për shkak të qarkullimit veri lindor që ka vijuar javën e shkuar, por edhe këtë javë. Kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë temperatura të larta apo mesdita të nxehta, janë mesdita të nxehta, janë 3-4 gradë mbi vlerat tipike të qershorit përgjithsisht, por këto 3-4 ditët e tjera që do të vijnë nga e mërkura dhe në vijim deri në fundjavë do të kenë
vlera 8 apo 9 grad mbi vlera tipike të qershorit. Megjithatë, detajet do t'i japim çdo ditë këtu, ndërsa Ballkanin se si do të jetë sot, vetëm pas 30 minutash së bashku. Dakor, Tanja, faleminderit. Ta, por ja, zonë zotrinj.